Qeveria i ka hapur rrugë miratimit të amnistisë për të dënuarit duke ja kaluar kuvendit. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri I Drejtesis Ulsi Manja pas mbledhjes së qeverisë. Dua të falenderoj të gjithë kolegët e mi në qeveri që votuan projektligjin për dhënje amnistie dhe nga ky moment ky projektligj do të depozitohet kuvendin e Shqipërisë. Në total, pritet të përfitojnë 600 të dënuar, ndërsa më të favorizuarit janë të miturit dhe gratë. Nga kjo amnisti, nëse do të marrë votën e deputetëve në kuvendin e Shqipërisë, përfitojnë rreth 600 persona të dënuar, të cilët do të kenë mundësinë që t'i kalojnë festat e fund vitit pranë familjarëve të tyre. Dy kategorit që përfitojnë më së shumti nga kjo amnisti, janë gratë dënuara dhe të miturit. Por mazhëranca nuk I ka votat e mjaftueshme në parlament për të miratuar amnistin, kështu që pritet të shihet nëse projektligji do të mbështetet edhe nga opozita. Ministri I Drejtësisë Ulsi Manja foli edhe për çështjen Beleri, duke përsëritur se ajo I takon drejtësisë.